Lideri LSD-më Zoran Zaev duhet ju kërkoj falje shqiptarve për deklaratën se është i gatshëm që t'i jap ose t'i kërkoj mandate deputetësh vëmëro dhe pëmënes për të formuar qeverinë e ardhshme me të vetmin qëllim që të mos pranoj kurfar kushtëzimësh për kryeministër shqiptar nga BDI-a, tha Skënder Zeid Recepi në emisionin debate zgjedhore. Sa për këtë deklaratë se kryetarit të LSD-më-s për llogarinë time ishte një gaf skandaloz, i cili e shef gatishmërinë e vetë që të bashkëpunoje me koalicionin po ashtu Maqedonas VMRO, duke i dhënë deputet ose duke i marë, vetëm mundësi mos shofe mundësin që edhe partit apo koalicion jonë shqiptar që ta tregoj gatishmërinë për një udhëheqjet mirë qeverisë. Është gaf që do duhet t'i kërkoje falje shqiptarve, nga se në këtë shtetë nuk bëhet koalicion mes partive Maqedonase në dëm të shqiptarve. Ideja e kryeministrit shqiptar është njëra ndër tema që dominon këtë fushatë zgjedhore, tha Izet Mexhiti nga BDI, duke u shprehur se BDI si vjen mirë për këtë gjë. Mendoj se gjithë do pajtohemi se politika në udhëheqjen idetë. Dhe ideja e bashkimit demokratik për integrim, dhe më thonë, i ka gjetë papregaditur dhe befasuar edhe oponentët tonë, dhe më thonë, më të vegjel shqiptar, po edhe palën Macedone. Dhe unë mund vjen mirë se edhe ato që e pëlqeni idejnë, edhe ato që nuk e pëlqeni idejnë, mirën me idejnë e bashkimit demokratik për integrim, pra në këtë rast me kryeministrin shqiptar, dhe është një ndër temat që udhëheq këtë fushat zgjedhore. Ndërsa Tim Çomutunski nga VMRO dhe PMN-a tha se LSD-më kur mori në koalicion Lëvizjen Besa, nuk tha se janë më cilësor, por vetëm sa për të shtuar një ngjyrë më shumë etnike brenda për brenda koalicionit. Oni se ga vëllat njësme najraznovidna i najmultietnička partija, ne vëllat njësme najsposobna, najkvalitetna, najmudra partija. Беса кога влезе во нивната коалиција беше Беса влезе во нашата коалиција бидејќи е албанска партија, не бидејќи во Беса се најдобрите и најквалитетните. И дуј немаш избор, мораше да им се придржи кон таа етнополитичка десница, нека се ја водат битката таму, не носи развој на Македонија, но граѓаните тоа ќе го препознаат. Дуке фолјур për programin politik, Мила Царовска nga LSD-më-ja tha se e parashojnë në gjyqësor shkarkimin e gjykatësve të cilët ju vjetërsojt lënda që udhëheqen. Исто така ветувам и правна држава. Токму затоа во наредниот период многу засилено ќе работиме на тоа да сите процедури, сите закони кои што се донесува во изминатиот период се стават во пракса. Дополнително 5% од сите предмети кои што се одлучени во судовите во последните 5 години ќе бидат преиспитани и да видиме што е она кое што ќе биде утврдено како анализа. Дополнително, сметам дека застарувањето на предмети треба да заврши и токму затоа во наредниот период секое застарување ќе значи директно разрешување на судиите. Петар Богоевски нга концепти Македона са се шкоа че кјо ќеверите ларгоот, пор асто мос ктеј ќеверија е мопаршме во МРО до ПМНС. Оваа влада дефинитивно си замине од управување со земјата, но во исто време да не ни се повтори обновување на бандитизмот за кој потрошивме години да го промениме од политичката сцена на земјата. Да не дозволиме да воскреснуваат личности кои добиле 10 шанси до сега на политичката сцена и покажале дека не знаат. Време е за нови личности кои знаат како треба. На емисионе ме përfaqësuesit e njësisë së parës gjedhore u diskutua dhe për marrëveshjen e prespës, situatën me koronavirusin dhe shumë tema të tjera aktuale.